Këto janë pasojat e stuisë erës që përfshiu vendin të shtunën në fshatin Goskov poshtë të njësisë administrative Voskop. Disa sera me të mbjella që mbulojnë një sipërfaqe të konsiderueshme toke janë dëmtuar. Fermerët thonë se erat u kanë shkatëruar pjesën mbuluese të serave dhe se këto dëme janë të mëdha për të mbjellat. Ata thonë se mundësitë financiare të tyre janë të pakta dhe nuk mund të përballojnë pagesën për të siguruar fermat e tyre, ndaj dhe kërkojnë nga shteti një formë për t'i mbështetur pasi stuhitë e erës i kanë dëmtuar për të dytën herë. Unë sera time është 5 metra katrore. Ku frigorifera era na joqi plasmasën e çavit. Ta që kemi qepët brenda, ato na prishën. Po ne na dëmtoj shumë, ne atje kemi lidhërët. Na bëjnë dëme të mëdha. Çfarë bën? Po na ndihmovi shteti don çik, ne s'na ndihmovi. Kemi të paguajmë sigurisht. Fatkesi natyrore, jo. S'kemi çfarë bën. Atë mblodhëm të erë këtu, po s'kisëm si ta. Shpëtonin dot. E fidanë ti që ishim brenda atje, 900 metra katërore. Lakra kishim, rrukën, marrule këto. Si përfaqa e serave bujqësore të dëmtuara të këtyre fermerve, shkon mbi 1 metër katror, ndërkoj që të ardhura që përfitojnë nga shqitja e produkteve që prodhojnë, janë të vetmet me të cilat sigurojnë jetesën.